Pas ndarjes së bujshme nga Bruno Shemsho, Floriana Gjini nisë romancën e re. Ndarja mes ish çiftit Bruno dhe Floriana dhe deklaratat që pasuan bën një bujë të madhe në rrjetet sociale. Së fundmi, Ana ka ndezur dyshimet se ka nisur një romancë të re përpost një postimi në rrjetet sociale. Ajo ka publikuar një foto në Instastory me një buqet me trëndafila të kuq dhe me inicialen e emrit të saj të formuar me trëndafila të bardh. Në foton e publikuar shihet gjithashtu mesazhi i pusullës ku shkruhet: "Je qetësia e shpirtit tim, shoqëruar me një zemër." Pas u bë publik lajmi ndarjes nga Bruno, nuk ka munguar kunjat nga ana e ish-konkurrentes së emisionit të dashurisë, kur të gjithë menduan se dyshja i dha fund thumbimeve dhe ironive mes të tjerash. Ana ironizoi sërish pak më parë të dashurinë e saj.